Zoti Ministër, cilat janë të rejat më të fundit që vinë në situatën në jug të vendit, në fshatin Lazarat? Situata në rrethin e Gjirokastrës dhe në veçantin në zonë e Lazaratit duket e qetë, nuk ka të shtëna, nuk ka reagime me armë, por duhet zgjidhet situata e 1 shtatorit e cila është akoma e pasgjedhur. Nuk janë dorëzuar ata që qelluan policinë, nuk janë kapur ata që qelluan policinë dhe popullata nuk ka bërë asnjë veprim për të distancuar prerazin nga ta në mënyrë që forcat e policisë të ndërhyjnë dhe të zbatojnë detyrën e tyre për kapjen e keqbërësve. Sa mendoni që mund zgjasë kjo gjendje e tillë? Deri sa të zbatohet ligji përfundimisht dhe prerësi. Ka ndonjë rrethant tjetër e cila mund të kushtozojë veprimin më me shpejtësi të ligjit për atë forcave speciale? Kjo varet nga ata që po punojnë në rrethin e Gjirokastër, varet nga vetë populli Lazaratit dhe varet nga vetë ata që janë në mal, cilët duhet të zbresin poshtë dhe minimalisht i dorëzohen policisë. Komenti juaj, pse është bërë pikërisht në këto momente ky bllokim rrugë dhe ky tensionim i situatës? Por situata e ditëve të fundit, nga data 1 shtator, ka patjetër një prapavi, si që thash, prapavi politike. Dhe duke përfituar nga kjo, keqbërësit, kontrabandistët, kriminelet, vagabondët, janë ata të parët që përfitojnë nga këto turbullira. Duke gjetur këtë prapavi, ata mundën të harrin, të plaçkisin rreth 20 maune, të shkatrojnë ato, të krijojnë një pasiguri tek pronarët, një pasiguri tek investitorët, dhe janë pikërisht këta që ne duhet mbrojmë dhe ne duhet i krijojmë atyre garancinë që prona e tyre është e mbrojtur, është e garantuar, është e mirëpritur në Shqipëri nga të gjithë dhe të punohet normalisht. Kur specialet të ndërmarrin aksionin e mësimjes, a kanë urdhërata për t'i zgjësuar? Ka një ligj për përdorimin e armëve dhe të gjithë veprimet e policisë bazohen mbi atë ligj. Nuk ka urdhëra special dhe individual në kohë të ndryshme, në rrethana të ndryshme, përveç zbatimit të ligjit për përdorimin e armëve me rrepsi. Diçka lidhur mbi situatën në Veri dhe në Shkodër veçanërisht. Në veri, situata është normale, ka ato shqetësime që jemi mësuar të themi ka rendi në Shqipëri, shqetësime të cilat gradualisht po minimizohen, dinamitet, eksplozivet, gjithashtu kanë një prapavi politike, nuk mund thuash që hidhen godinat e partive për të vjedhur ose për të rëmbyer diçka ose për të akmar kundrejt një pronari ose ka vetëm motiv politik dhe asgjë tjetër. Ashtu si që ka motiv politik blokimi rrugëve. Nëse kemi vepruar jo ashpër deri tashti lidhur me blokimin e rrugëve, kjo është një gabim, është një pasiguri nga ana e policisë, por unë do t'i thosha të gjithë forcave të policisë që ky është një nga veprimet më të pafalshme për ata që i kryejnë dhe po kaq i pafalshëm për policinë nëse nuk reagon. Pas tensionimit të situatës dhe ngjarjeve të fundit jeni shprehur se do të ketë ndryshime të shpejta dhe të forta në gjithë strukturat e policisë. Kush janë konkretisht? Konkretisht, kam propozuar zëvendësimin e drejtorit përgjithshëm të policisë dhe drejtorin e prefekturës Gjirokastrës. Këto ndryshime, siç thash, siç kam deklaruar, do të pasohen radhazi dhe në instanca të tjera në vendet ku puna ka çeluar, aty ku ka pasur të meta dhe aty ku duhet më tepër gjallëri, aty ku duhet më tepër efikasitet kundër krimit, kundër kontrabandës, kundër trafikut dhe kundër korrupsionit. Diçka është shkruar në shtypin e sotëm që edhe ju jeni gati të jeni dorëheqën. Sa i vërtet është ky fakt? Dorëheqjen do ta jap kur ta vendos unë. Dhe unë do ta jap dorëheqjen patjetër,
para se të vi fshesa ke këmbët. Por, dorëheqja nuk rekomendohet në shtyp. Është një papastërti e politikës shqiptare, e cila vazhdon, dhe qëllimi saj ka të bëj me gjërat vogla, jo më dhore, që unë i shpërfil, dhe si që thash, jam unë e që do t'jam dorëheqja. Mi që dolem të tek politika, jo e keni akuzuar ashtë për atë që pengon zbatimin e ligjit, sot Partia Demokratike ka lemëruar për një miting, dhe si do reagoj policia? Për mitingun e sot qëm, drejtoria e policisë Tiranës nuk ka dhe në leje për të vetme në arsye, sepse policia është e angazhuar me shumë problemet tjera të lidhura me aktet kriminale të ditëve të fundit që janë rritur, mbi atë basë që thashtë të prapavijës politike. Kjo është e vetëmi arsye që policia e Tiranës nuk ka lejuar sot zhvillimin e mitingut të Partisë Demokratike. Nuk ka arsye tjera. Si do veproj policia? Policia do veproj në basë ligjit. Policia lejoj apo jo njërëzë? Bazuar në ligjin për tubimet. Në ligjin për tubimet është e shkruar qartë si veprohet kundër tubimeve të paligjshme. Përballë kësaj situate të tensionuar, shumë policë të thjeshtë janë shprehur parashtypit se me këtë rrogë që kemi, shumë të ulët, dhe me këto mjete që kemi në dispozicion, është tepër e vështirë që neve të zbatojmë ligjin. Paga në Shqipëri është e ulët dhe pamjaftueshme për të gjithë, duke filluar që nga presidenti deri ke shumica e shqiptarëve të papunë, pa asistencë dhe pa asnjë mbështetje. Në këtë kontekst kuptohet që një nga pagat më të ulta është ajo e policit. Qeveria ka marrë dhe po merë një sër masash për përmirësimin e kësaj pake. Të pakten, ajo që unë konstatoj është impenjimi i plot i qeveris për përmirësimin e pagave të forcëve të policisë. Konkretisht, unë nuk mund të japë në një deklarim të soqëm sepse duhet të jemë real, por them se brënda vitit këto pagat do të ndryshojnë pa tjetër, gjithmonë në rritje.